Sezoni turistik në plazhet e Durrësit po kalon në një atmosferë të veçantë festive, fal edhe një numri të madh pushuesish nga Kosova. Shumica e tyre janë të rinj dhe po pushojnë me familje dhe me shoqërinë të ardhur nga pothuaj të gjithë qytetet e Kosovës. Durrësi ka marrë këto ditë një gjallëri të veçantë dhe sezoni është shtrirë më gjatë në kohë dhe në hapësira plazhesh të reja. Lokalet janë mbushur plot argëtime, valle dhe muzikë shqiptare dhe aty po marrin pjesë edhe këngëtarët më të mirë nga Kosova. Pushuesit thonë se qyteti ka pritur mjaft mirë dhe investime turistike po shtohen. Yzeir Qori, një pushues nga Kaçaniku, thotë se ky është viti 5 që ai po pushon me familjen në Durrës dhe vazhdimisht gjen këtu ndryshime. Ne vim nga Kosova prej qytetit të Kaçanikut. Durrësi na duket mirë, pushimet verore jemi duke i kaluar shumë bukur. Për mirë, si mbas mendimit tem, ka ndryshuar mas shumë të pastërtia. Pastërtia është në nivel të duhur. Pritja është shumë e bukur, çdo gjë është në rregull. Në çdo mos rruga tash e lidh Kosovën me Shqipërinë, do të thotë se është më e shkurtër, është më e shpejtë, vim me një kënaqësi të madhe. Unë kam marrë, deri me tani kam marrë 5 herë, kam marrë me bashortën edhe me familjen time. Për sëri dhe të vinë, prapë dhe të vinë. Me banesë, sistemomi në për banesa private, ku pritja unë jashtë zakonisht i bukur. Na pritin mirë, jashtë zakonisht, vretje nuk ka. Turistët nga Kosova po lënë më njanë shtëpit me qëra dhe po blejnë banesa në Durrës, sepse ardhja tyre në Bregdet po shpeshtohet mjaft pas ndërtimit të rrugës dhe tunelit të Kuksit. Elsa Zoto, përfaqësuese një kompanie imobiliare, thotë se këtë vit ka një shtim të ndjeshëm të kërkesave të shqiptarëve të Kosovës për të blerë shtëpi në Durrës. Shohim dhe një interesim të veçantë nga kosovarët dhe për blerjen e banesave. Ndoshta gazonjere dhe me guzhin, dhe neve shohim që këto janë të interesuar ose nëpërmjet zyrave imobilare ose nëpërmjet direkt me ndërtuesi. Sidomos këtë vit ka goxha interesim sepse e shohim dhe nëpërmjet marrjes së telefonatave që na bëjnë nga Danimarka, nga Zvicra, nga Austria. Zonja Elca thotë se krahas shqiptarëve të Kosovës që blejnë shtëpi në Durrës, po vinë edhe shumë shqiptarë që kthehen nga Greqia për të blerë në Durrës dyqane dhe biznese. Shqiptarët, sidomos në zonën e Durrësit, janë refugjatët që vinë dhe janë të interesuar për blerje, sidomos nga Greqia. Janë shumë të interesuar nga që shikojnë një rënje të nivelit ekonomik në Greqi, duan që të stabilizojnë tukë ne dhe të krijojnë një bazë, me një fjalë, në fushën e biznesit. Një shtytje të madhe turizmit në Shqipëri ka dhënë edhe ndërtimi i rrugës Durrës-Kukës dhe veçanërisht tuneli i Kalimashit që po e shkurton rrugën ndjeshëm. Zenel Kryeziu, shoferi autobusave të linjës së rregullt Prizren Durrës, thotë se koha e udhëtimit mes dy qyteteve është përgjysmuar prej ndërtimit të rrugës së re. Rruga zgjat diku 3 orë e gjys me pritjen në tunel, edhe aty humbim një 15-20 minuta. Lëvizjet bëhen për të gjitha qyteteve të Kosovës, Prizren, Prishtinë, Mitrovicë, Gjilan, më shumë ti këta qytete e vizitojnë Durrësin. Zoti Zenel thot se nga numri i madh i udhëtarëve ka rënë mjaft edhe çmimi i biletave për autobuzët. Udhëtojmë prej qytetit Prizrenit, Kosovë, për Durrës. Ka ndryshuar shumë, sidomos rruga tash me tren. Fillimisht ishte më pak, tash ka filluar lëvizje më e madhe. Sidomos ka filluar edhe çmimi, ka zbrit i biletës, ka qenë 15 euro kthyse, tash është 10 euro kthyse. Ajo ka ndikuar shumë në lëvizjen e vizitorëve. Ky është i pari sezon turistik që rruga Durrës-Kukës po shfrytëzohet me kapacitet të plotë dhe janë rritur ndjeshëm numri udhëtarëve dhe pushuesve. Vizitorët nga çdo cep i Kosovës po udhëtojnë në gjithë hapësirat bregdetare të Shqipërisë, duke sjell edhe një sfidë për hotelerinë shqiptare që të shtojnë sa më parë kapacitetet pritëse dhe strehuese të një numri turistësh që sa vjen e rritet me shpejtësi. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Durrës.